Еще раз я вам пишу про кухонное видео. Это лагом консульпой медицин, альбо. Это пианизм и слоны. Это мы с вами в лайк, субскрайб, чьер, команд. Кто ешт на... Асе... на... Шампан. Смехон. Шампан. Это... Ешт... Что-то там... Shumë sut tipër tipër edhe krejnë të qisën i hyqë shubo të të mëmush ma shumë së bukve se shumë edhe në përzi të përzi të përzi të përzi të hëtë Në mërë dhe litrë të një të qëtërë, kam edhe kështë të meqët. E litrë është krejtë e mërë. U mërë. E do e në me qitë kaladant. Po, kaladant dhe me qitë. Në me qitë kaladant edhe shkum të rrujës. Edhe në gjyre. Tujet, edhe më mërë ato, edhe mja qitë. E qëfar në gjyre kene? Qëfore, shumë të kaltër kene, ju përcen në gjyre kaltër edhe e bratë. Shumë konë, edhe... Besoj që kam i bëhë një video tjetër me lepak UFO kam i bëhë njo edhe në një tjetër një në një tjetër po i sëkur tem që një kam i bëhë edhe një tjetër kam i bëhë me lepak që letrës që kërë A galdo një shok, emrin e shokit që ma galdo, ose e lo qëtë, e lo, që muaj, e lo, e ma ka të regu, me që përqeto, ju përra të pokën ufë për një lepak titër, e ma ka të regu, I valim dhe që që e më ka të regu edhe në që të grevo në video edhe shku në një minuta dhe që të full edhe edhe të përzi tash e shlojnë edhe më ka ka bo O, zotë përshlojme. Asë në qitore, ma të mirë së me gjonë. O, o, shet. Bro, what the fuck, what up. Asë në qitore, së me gjonë, që se. Përshlojme. Tej për. O, na... Edhe këthejmë i shokë kur t'i lojnë adult. A ma na që ka përqyt që ke video shokë, e shpresoj e ka rëpo shumë slojma në qanel, e vloga, shumë se ndryshme, challenge-a me vlogin tem, edhe që video që e ku po për slojnë, edhe ishka tjetër ku pozë një këtë rëbunë. Edhe një, së me thonë, një vjetë e gjysë. Monën manë, kam e po lojnë a gamin, të me dojnë të shpia e rejë, e cëla është kejtë, dhe më thamë krejtë,
Veç kam e dohën atje. Edhe një vjet gjysmë, që është një vjet. Deri sa kam e ble, ka u qatë krejt kuzhinën, dhe dhëma tjera, dhe më të me kumë kryj. Edhe kam e dohën, edhe kam e bleve në bitak në po luna gaming, edhe shpresoj që kam e lu me granitin, edhe kërët e një granitin, ko shërës dhe një përba shqipto, i cërë dhe një përbe shqipto që ko mas shumë të subscribe në video, a mo gaming. Edhe slojme në qëtë, e qëtë. Ufa, pa slojme që që një të regu të përnë në video. Ufa, ko slojme atë mjës pas në për, as në për shqitore që janë, ma të mjërë. Një konë edhe interesant, së për shko për dertë ka heç për një venë për nëjë. Këtë një venë mërë, shokje, këtë që të, këtë që të. Shopo mërë kjo këtë që të nëjë. Mërë, shko për të shkë video, pëzërë në like, subscribe, share, comment, pakë në zilën që nësë top që është nga të. Shkojnë vëtë një stop që përstojnë në video, në dolluve të nëtë, edhe shimi... Video tjera! Edhe like, subscribe, mos harro! Edhe comment!